Përshëndetje, mirë së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës. Jam në studio me analistin Ben Andoni për të folur lidhur me protestën e opozitës të zhvilluar mbrëmjen e djeshme. Zoti Andoni, përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Zoti Andoni, si e lexuat protestën e opozitës të zhvilluar mbrëmjen e djeshme? Pak më larg nga psikoza e frikës që po sundonte deri në Tiranë. Më vjen keq që para protestave të tilla, Partia Demokratike vendos të paktën pritshmëri të tilla jo të mira për publikun. Dhe kuptohet që ato objektivat e tyre për ta treguar këtë forcë nëpërmjet dhunës e kështu deri diku arritën. Ishte fare papranueshme që goditën në selinë e Partisë Socialiste dhe që dogjën, e para nga simbolika për e dyta që kundështari politik nuk është armik, kundështari politik është kundështar, ti duhet luftosh që ta mundësh. Kuptohet që majoranca ka lënë hapësira pa fund për ta kritikuar. Ashtu si nga ana tjetër, shikoj që cinizmi i qeverisë sotme është pak i ashpër. Është me kalimin e kohës është bërë gati dhe i papërballueshëm për opozitën, që e ka gjetur të përçar, e ka gjetur të paorganizuar, dhe mbi gjitha gjithmonë më shumë pa ide. Por shikoj që deri në momentin kur fati i Zotit Berisha të marri një udhë, kjo pjesë kaotike e Partisë Demokratike të vazhdoj. Me gjitha të, në krasim me dy protestat e këti viti dhe vitit të shkuar që janë bërë në muajt më të nxehtë, kjo linte për të dëshiruar. E para për këtë pjesë agresiviteti, po e dyta edhe për pjesën kaotike që ata do të donin të tregonin një lloj force dhe me çka kanë parë, kundërshtit në e tyre më shumë merreshin tek numrat, po dhe tek pjesa e forcës, që për fatin e keq Partia Demokratike e ka treguar sikur e kanë ADN-n e saj. Dhe harrojnë për shembull që njerëzit më njëherë kur Partia Demokratike përdor forcën dhe reagimin e tillë bëjnë asociacione me vitin 97, me vitin 98, me të paktën me atë që ndodhi kur ishin qeverisje, që ndodhi 21 janari dhe më radhë. Dhe në qoftë se do kishin njerëz teoricien më të mirë, të themi përsa i përket rezistencës, duhet të mendonin gjëra të tjera. Por mos të harrojmë diçka. Partia Demokratike mezi po del nga një përçarje shumë e madhe. Unë vetë besoj që ata akoma janë të përçarë. Besoj do e shikojmë fytyrën e Partisë Demokratike, fizionominë e Partisë Demokratike në momentin që do shpallën emrat, do më thënë ata që do e në listën e sigurt dhe pastaj pjesa tjetër, dhe sidomos nga rezultati i sjedhjeve. A e priste Partia Demokratike dështimin e djeshëm të protestës, le të themi kështu, sepse priteshe një protestë madhështore, mos bindje civile? Dështimi është fjalë e madhe. Ne të dy e dim që Shqipëria me këtë bjerje të frikshme të popullatës që ka, madje një statistikë e fundit e cila lidhet me organizmat ndërkombëtare, parashikon që 16% e shqiptarëve përgatiten të ikin nga vendi, dhe kur ka projeksione të tilla, ti duhet ta shtosh që të shikosh atë pjesën gri e cila është aktive, se gjithmonë në protest del pjesa aktive, të themi, pjesa e popullatës aktive, atëherë unë e gjej justifikimin. Por, ju e dini shumë mirë që pjesa apelitive që përdorin partitë politike këne është gjithmonë egzageruar. E para se nuk din të përdorin, e madhe, e famshme, e njohur, shumë, ndodhë si shndodhë me vdekjen e të ndjerit Ismail Kadare, që kemi thënë ai shumë i madh i shquar për shumë njerëz tjerë, sa mbaruan mbi emrat dhe të themi krahasimet për një nga figurat më të mëdha. Kështu ndodhe me opozitën që vazhdimisht përdor gjëra të tilla, por haron që të përdorësh aperitiv të tillë duhet të kesh modul krahasimi. Do të thonë që ne krahasime këtë do bëjmë këtë. Ndërkohë që dihet shumë mirë që gjatë muajve të verës, pa çka klimës që është e papërshtatshme për shkak të motit të jashtëzakonisht të nxehtë, Shqipëria mbi popullohet nga shqiptarët të cilët vinë nga të gjithë dhe erdhen për të bërë një protest dhe për të marrë pjesë në një protest.
Po mendoj në këtë sens, Partia Demokratike duhet të filloj të shikojë realitetin sy. Ashtu si Partia Socialiste duhet të shikojë realitetin sy. Tashmë për shqiptarët nuk është më problem sjellja politike. Tashmë për shqiptarët problemi është ikje popullatës dhe humbja e shpresës. Dhe këtu duhet ndërtuar dhe narracioni të themi për të ardhmen e opozitës. Nuk e shikoj shumë këtë ke opozita. Nuk është se nuk e kumtojnë, por nuk e shikoj të paktën si një nga pilarët e tyre mbështetës, ku të ndërtojnë gjithë narrativën që ne kur të vim në fuqi do bëjmë këtë, këtë, këtë. Por ne të dy e dim shumë mirë që në momentin që një popullat ka premisa të tilla për t'ikur, shumë e vështirë që ti të ndërtosh një narracion që ata të rikthehen në vend. Për çka se unë personalisht e besoj që hemorragjia e Shqipërisë do vi një moment që do mbyllet, po pasojat janë ato që ne po i ndjejmë që sot bizneset ka vite që po ndërtojnë apele të vazhdueshme ndaj qeverisjes qendrore, qeverisjes lokale për të bërë politika më të mira sociale që shqiptarët e rinë. Më shumë se një mosbindje civile, u dukë më tepër një mosbindje e Partisë Demokratike? Jo, unë besoj që shumë i konfunduar ky termi mosbindje civile. E para mosbindje civile është ti të përballesh me institucione. Partia Demokratike nuk është një institucione. Do ishte mosbindje civile në qoftë se ne të dy të tjerë që janë nëpër institucione do e braktisnin institucione, nuk do merrnin pjesë në institucione. Ose të paktën të kishte një mosbindje ndaj ligjit në shumë segmente. Ajo është mosbindje civile. Fakt, në Shtetet e Bashkuara kjo do daton që në shekullin e 19, pastaj ka kulmuar me Gandhin, ju e dini, po ka kulmuar më shumë sidomos me të famshmim Luther King Jr., i cili pretendonte për mosbindje civile, po i kishte edhe një arsyetim të jashtëzakonshëm, të mos i bindesh një ligji të cilit ti beson që ky ligj nuk është i pranueshëm për ty dhe për të mirën tënde. Dhe kjo i bën mirë në një farë mënyrë edhe ligjit në vetvete, sepse ta ron e kështu. Pa çka se ne dim që ky nuk është rasti i qeverisës së Zotit Rama që shikoj nuk është se po reagon ndaj shumë kritikave, nuk po reagon ndaj korrupsionit ashtu si duhet. Dhe ndërkohë po ndërton institucione mbi institucione duke e shpërndar shumë peshën e kësaj përgjegjësisë për korrupsionin. Mosbindje civile, a mund përfshinte edhe aktin që vetë kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha të zbriste dhe të ishte me protestuesit? Po, kjo është e mirë që thoni ju, por kjo është mosbindje ekstreme. Dhe këtu duhet matësh mirë përgjegjësit. Sepse zoti Berisha dhe tjerët e kanë më lehtë të japin direktiva, të futen tjerët për ata se sa ata vetë mos t'i binden ligjit. Në rastin e zotit Berisha nuk ka imunitet tani, po të tjerët kanë imunitet, prandaj i bërtasin policit, prandaj i bërtasin të themi shërbysit të thjesht të shtetit që është në punësit civil. Ndërkohë që mosbindja civile është një koncept që ti përballesh me ligjin në një mënyrë jashtëzakonisht paqësore, duke refuzuar dhe duke i treguar atë peshën e pushtetit që ti ke në vendosjen e ides. Për shembull, t'ju them diçka, fuqia e Gandhit pati një progres të madh sepse Anglia ju e dini pa çka se ka qenë një fuqi koloniale shumë e egër, jashtëzakonisht e egër, po ishte një pushtet i cili ka në logjik shtetin, kanonet e shtetit. Madje kjo ndodhi edhe në Afrikën e Jugut, që kanë qenë jashtëzakonisht të ashpër, po dha tani një moment treguan që e kishin logjikën e shtetit. Nuk besoj që ky është rasti i Shqipërisë. E dini pse? Ju e dini shumë mirë që në momentet kryesore të vendit Partia Demokratike gjen gjurmë Partinë Socialiste. I gjeti me amnistin, sepse interesonte të dyave, i gjeti me kodin zgjedhor, se interesonte, do i gjej sërish. Dhe e dini çfarë është shqetësuese për mua personalisht është që
shumë shpejt fillohet të diskutohet për buxhetin e vitit 2025. Kjo është një nga ngjarjet më të mëdha për ligjvënësit tanë. Ti aty shikon dhe peshën, dhe kulturën, dhe zgjuarësinë dhe integritetin e tyre. Dhe integriteti nuk tregohet duke u bërtitur kundërshtarëve tu, po i tregohet duke thjesht i ndihmuar dhe duke treguar alternativën e Partisë Demokratike si do jetë më ndryshe një buxhet për ta ndihmuar ekonominë shqiptare dhe për ndihmuar pjesën sociale e shqiptarëve që mos ikin në këtë lloj mënyre. Mungesa e fjalimeve, por edhe mungesa e një lideri në protestën e djeshme, sa ndikoi? Nuk besoj që ndikoi shumë. Qofse do kishim këtë pjesë, atëre protesta do ishte shumë baroke, do ishte shumë e qetë. Dhe më shumë ata individët që do dinin në tribunë do merreshin të artikulonin, të themi për staturat e tyre, duke treguar besnikërinë ndaj Partisë Demokratike dhe kuptohet kritikat ekstreme ndaj Zotit Rama, se sa realisht do i përgjigjeshin kësaj pjese të ashpër që njerëzit e Partisë Demokratike ja kanë atashuar ADN-së e Partisë Demokratike, forcën, e gërsin. Ko që shqiptarët kanë kaluar vite pa fund me gërsi, vite pa fund me dhunë, dhe nuk është se kanë pasur progres për kësaj, përveç se kemi pasur viktimat pa fajshme. Përko, po t'i referohemi edhe deklaratave të mbrëmshme të organizatorve të protestës, të cilat e kemi parë, ata kanë thënë se ishte dhe faktori kohë, pra që po, ishte kjo pjesmarje e ullët, pas e kishin vetëm një javë që ishte paralajmëruar protestat. Duken justifikim e zotë Antoni? Po, kjo është justifikim. Njerëzit që protestojnë, protestojnë për frymën. Në qofë se ti ditë ngresh frymën, ta shi ke ndim rjetet sociale, nuk është më si më për para. Ma dhe një pjesë e deputetve, ju e dini, asë nuk shkojnë fare në zonët e tyre, i kanë arruar edhe njerëz. Edhe të Parti Socialista akoma më shumë. Përndaj do ishte vetë Zotë Rama që do i trante ata. Ta një rjetet sociale. Për një javë ju e dini se që bëjnë rjetet sociale. Për dy ditë rjetet sociale mund të ngrenë një tsunam, jo një dalg. Besoj që nuk ishte justifikim. Fryma që ata duan për cilën, është akoma shumë largë prishmërive të njerëzve. Është shumë vonë me atë që presim për alternativën e re qeverisë. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, pak më parë ka qenë në një konferencë për media dhe tha se Edi Rama duhet të trëmbet tashmë. Po çfarë mund të trëmbet kur Zoti Rama ndatën mbas dy ditësh që e dini dohet në samitin e Berlinit që flitet për rihapin e procesit Berlinit, që është ndim ekonomike për të gjithë hapësirën dhe pushtetit të ti ndimon jashtëzakonisht në qovë se do të dispursohen projekte të mëdha, do ketë mundësi që të vazhdoj i detë të ti dhe ti të shpalli si projekte të vetat, sepse popullit tek ne vjen keqe të thënë nëse kemi kulturën e madhe ekonomike për të parë që për të ndarë ndimat ose të themi fondet që vinë nga Bashkimi Evropian ose fondet nga ky proces me investimet reale të qeverisjes. Ju e dini pastaj datën 15 është ngjarja më madhore e Shqipërisë në vitet e fundit mbas antarësimit tonë në NATO, që është hapja kapitullit të parë, që është çudi e madhe që politikanët tanë po e kalojnë me indiferencë shumë të madhe, ndërkohë që vendi duhet të trante nga ky lajm goxha i madh. Dhe më thuaj ti sa mund friksohet njëri që është para dy ngjarjeve të mëdha që ai do i festoj këto dy ngjarje, sidomos hapjen e kapitullit të parë, dhe madje është dhurata më e madhe për Zotin Rama në prag të paraqitjes alternativës që do bëjë për zgjedhjet e reja. Si duhet ta lexoj Partia Demokratike në këtë moment të këtë protest, Zoti Antoni? Duhet ta lexoj simsim të madh për të ardhmen, e dyta për narrativën e vet dhe e treta për lidhjen me masën e vet që ka. Në mendimin tim nuk duhet të ndihet shumë kokullu, se tek e fundit mobilizoj njerëz. Ju vetë dini se vini nga bota e kulturës, sa vështirë është bësh një aktivitet kulturor në Shqipëri, jo të bësh një aktivitet të tillë, pa çka se ishin të gjithë këto. Unë mendoj që kjo është pozitive për ata, pa çka çfarë thonë njerëzit.
thjesht është që duhet të rregullojnë objektive dhe të mendojnë sikur zgjedhjet janë nesër. Kjo është gjëja më e madhe. Në fakt, u duhet që t'u japin shpresë njerëzve dhe duhet t'u tregojnë njerëzve jo ato mesazhe disfatiste që e treguan një pjesë e tyre dhe që i kërkonin llogari njerëzve pse rin ulur e tjerë. Por duhet t'u tregojnë që ne do jemi pushtet, ne do bëjmë këtë, këtë, këtë. Kjo nuk e ndjen ke Partia Demokratike. Zoti Andoni, unë të falenderoj shumë për gjithçka tha në studion e RTS 24 lidhur me protestën e mbrëmshme të opozitës.